Very concrete, non a pashkis. Për hampjen e kampeve ditor ose të klasave ditore, si do tjetë këtë projekt? Tani në kuadër të pushimeve verore, është projekti dhe më kënë që mbështetet dhe nga bashkia, klasat verore 2024, që do jenë ampjet dhe shkollës Rilindja dhe përfshirë në zënës të shkollave të qytetit, po pa privuar dhe në zënës të shkollave të fshatit. Dhe si do të realizohet këtë aty, projekt? Aty do jetë në bashkëpunim dhe me përfaqësues të frankofonisë, të më thëmë të gjuhës frënke që vjen nga Franca, aktivistë që organizohet të esë gjdo vit, dhe do këtë bashkëpunim dhe me specialistë të shërësimore dhe profesionistë të bashkisë. Sa të zjasi kjo hape? Kjo do të fillojë të më thëmë nga 10-15 korriku, dheri më 2 kusht, si ambjent i klasave verore. A keni filluar të bëni dhe sensibilizimin? Po pa tjetër, janë marrë masat të gjitha të më thëmë bashkëpunim me zyrë janë njoftuar nxënësit, të gjithë dhe është bërë, do më thëmë, sensibilizimi për marrën pjesë të tyre në këtë projekt.